Эти оповьем, эти ашнар, тиранам кэм, четарте тиранство кэм, пэрто циру башкин, асджэ, пэрвэч гудзимит тон, пэрвэч зэмримит легитим тон, пэрвэч мозбинес тон цивиле, nuk do mund të shptoj shoqërinë shqiptare dhe Shqiprinë. Ditën e njëjtë e gjithë Tirana para bashkisë. Bashkia është e qytetarëve, nuk është e hajdutëve. Bashkia është e ligjit, nuk është e horave. Bashkia shtëpia e parë e qytetit Tiranës nuk është shtreha e kriminalëve dhe hajdutëve të qytetit siç është thruar sot. O sot o kur të përballemi me zemërim dhe revolt me këtë klikë